Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. SBA konfirmojnë për krajën europiane të Maqedonisë së Veriut. Gjatë vizitës në Shkup, ndihmës sekretare amerikane e shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike apeloi që konferenca ndërqeveritare të zhvillohet sa më shpejt jetë e mundur. Ju keni kryer detyra të vështira, keni kryer reforma dhe meritoni të bëni përparim të shpejt. E ardhmja e Maqedonisë së Veriut është në BE, tha ndihmës sekretare amerikane e shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike Karen Donfrit, pas takimit me ministrin e jashtëm Bujar Osmani. Ajo vlerësoi gjithashtu vendin për pozicionin e tij të qartë në mosmarrveshjen ruso-ukrainase. Pavarësisht krizës ekonomike dhe energjetike globale, institucionet shtetërore në Maqedoninë e Veriut janë të qëndrueshme. Vlerësimi vjen nga presidenti Stevo Pendarovski gjatë fjalimit në Akademinë Solemne me rastin e 30 vjetorit të pavarësisë monetare. Në kushte kaq komplekse, institucionet shtetërore funksionojnë në mënyrë të qëndrueshme, duke justifikuar besimin e qytetarëve. Duke shprehur bindje se banka do të vazhdojë të ruajë pavarësinë e garantuar në kushtetutë lidhur me qendrat politike dhe ekonomike të fuqisë, Pendarovski rekomandoi se vetëm me politikë transparente dhe mënyrë ekonomike mund të garantohet roli i sektorit financiar dhe të punohet në interes të qytetarëve. Asnjë nga 14 akt vendimet e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut që kanë të bëjnë me maqedonasit në Bullgari nuk janë zbatuar. Në kushtet të luftës në Ukrainë, kur nuk respektojnë të drejtat e njeriut në Europë, nuk nevojiten shembuj të mirë, deklaroi deputeti VMRO DPMNE-s Aleksandar Nikolovski. Ai komentoi nga Strasburgu, ku po merr pjesë në sesionin e rregullt të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Maqedonia nuk mund të fillojë negociatat inkuadruese për antarësimin në BE, sepse Bullgaria vazhdimisht vendos veto. Ndërsa në të njëjtën kohë, Bullgaria nuk i respekton akt vendimet e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. Kjo është politikë hipokrite dhe duhet të marrë fund, tha Nikolovski. Ministria e Arsimit dhe Shkencës në Maqedoni po shqyrton mundësinë e kompensimit të orëve të humbura të mësimit nga greva pas 10 qershorit. Krasa, Jeton Shaqiri, shprehu gatishmërinë për të vazhduar bisedimet me sindikatat për të ndaluar grevën. Nga Sashk u tha se greva vazhdon, por nuk than se si do të vazhdojë mësimi. Kështu humbi fëmijët, tha ministri i Arsimit. Sipas tij, qeveria ka ofruar rritjen më të madhe të pagave të dhënë ndonjëherë dhe kjo nuk është rritja përfundimtare. Rajoni. Ir zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian bëjnë thirrje për integrim sa më të shpejtë të Ballkanit Perëndimor. Ish përfaqësuesi për politikë të jashtme Federica Mogherini u shpreh se është në interes të Bashkimit Evropian të mos shtyhen bisedimet. Sipas Mogherinit, dy vendet kanë bërë gjithçka çfarë është kërkuar nga ata për të nisur bisedimet për antarësim. Ajo shtoi se nuk e di se sa e fuqishme është trysnia ndërkombëtare ndaj Bullgarisë për të hequr veto ndaj Maqedonisë, por shpreson që kjo të funksionojë. Komisioneri i Bashkimit Evropian bën thirrje të ndalë në sulme mbi organet e vettingut në Shqipëri. Ai nënvizoi edhe një herë mbështetjen e plotë të Unionit për reformën e drejtësi. Ai kujtoi se integriteti i gjyqtarëve dhe prokurorëve është çelësi për të ardhmen e vendit. Sulmi ndaj organeve të vettingut dhe anëtarëve apo familjeve të tyre duhet të ndalet, deklaroi Oliver Varhej. Qeveria shqiptare është e vendosur të shkojë deri në fund projektit të parkun e Butrintit. Megjithë kërkesave të opozitës për transparencë mbi këtë proces, nga foltorja e kuvendit, kryeministri i Shqipërisë argumentoi se partner në këtë projekt është Fondacioni Shqiptaro-Amerikan. Shumë falenderoz Fondacionit Shqiptaro-Amerikan që ka marrë përsipër ta bëjë këtë investim, që është kërkuar prej nesh që të jemi shumë të qartë ne këtu me ju, sepse Fondacioni Shqiptaro-Amerikan nuk i cakton vetë se do vi këtu, do bëj këtë ose përndryshe s'bëj asgjë. Edi Rama tha se në Butrin do të ketë patjetër aktivitete fitimprurëse të cilat sipas tij do të përdoren për zhvillimin e parkut. Parku i Butrinit do të jetë edhe e para zonë e cila do të hyjë në hartën e zonave pa asnjë përqindje karboni. Partia Demokratike paralajmëron se do ta dërgojë në SPAK projektin e qeverisë për parkun e Butrintit. Nga salla e kuvendit e Shqipërisë, deputeti i APD-s Ina Zhupa ngre pyetje pse në planin e menaxhimit nuk u përfshi asnjë ekspert apo studiues shqiptar. Ju arritët deri aty sa bët planin e menaxhimit integruar të Butrintit pa përfshirë asnjë ekspert shqiptar. Pa përfshirë asnjë studius shqiptar, të cilët sot janë të gjithë kundër, pavarësisht nëse kanë qenë të majtë apo të djathtë në bindjet e tyre. Zhupa thotë se qeveria po e trajton Butrintin si mall tregtar, ndaj të mos çuditet askush që të bien bileta avioni për të justifikuar milionat. Ndërkohë, aq shumë e doni Butrintin sa në janar keni hequr nga zonat e mbrojtura, nga manastiri, gjiri i Hartës dhe deri në kufirin Jugor,
tek gjiri i pemës e that, nuk përfshihen më në zonat e mbrojtura, duke i hapur mundësi kështu dhe ndërtimeve jashtë territorit të Butrintit, për ta kthyer atë në një kompleks ku hotelet janë jashtë Butrintit dhe aktiviteti tregtar bëhet brenda Butrintit. Zhupa i kujtoi Ramës se për Departamentin Amerikan të Shtetit, korrupsioni në Shqipëri është endemik në të gjitha degët dhe nuk ka se si Ministria e Kulturës të mos jetë pjesë e këtij korrupsioni. Komisioni i rithemelimit i Partisë Demokratike caktoi 22 majin si datë që do të propozohet kuvendit për zgjedhjen e kryetarit të ri të partisë, ndërsa mbledhja e kuvendit do të zhvillohet në 30 prill. Data që do i propozohet kuvendit do të jetë data 21 ose 22, në varësi nga e shtuna apo e diela e majit. Ka qenë hapur në kuptimin e asaj që cili do kandidat do të depozitoj pranë Komisionit Operacioneve Zgjedhore, nuk ka instancë, i cili ka funksionuar, mund të them, në mënyrë të shkëlqyer, dhe do përcaktohen pastaj rregullat po nga komisioni. Ish-kryeministri Berisha konfirmoi se do të garojë sërish për kreun e Selis Blu, por kjo do të zyrtarizohet pas saktimit të datës kuvendit kombëtar. Sapo të vendos kuvendi, unë besoj se po thuj se kam shpall, por kuvendi do formalizoj datën pastaj një nga ditët të ardhshme. Kryesia e Partisë Demokratike në kryetaret e partisë dhe sekretari i përgjithshëm do të zgjidhen nga Këshilli Kombëtar, ndërsa Këshilli do të zgjidhet nga Kuvendi. Deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi e cilësoi Kuvendin e rithemelimit përpjekjen e radhës për të mbajtur PD-n e përçar për interesat e Sali Berishës. Uroj shumë që cili do të kapërcej veten dhe të mendoj interesin e demokratëve. Derim tani kemi parë akte që e kanë përçar Partinë Demokratike duke ecur në rrugë të njëanshme. Kjo nuk është zgjidhje për Partinë Demokratike, nuk është zgjidhje për forcimin e Partisë Demokratike, nuk është zgjidhje për interesin e demokratëve. Sigurisht që është zgjidhje për interesin personal të zotit Berisha. Ai theksoi se grupi parlamentar votoi për platformën e propozuar nga Libej për bashkim, ndërsa mohoi faktin se disa nga deputetët janë të rrequr. Deputetët e Partisë Demokratike janë njerëz të përgjegjshëm që ku shprehen një qëndrim, shprehin vlerësimin e tyre për interesin e demokratëve. Kush është interesi i demokratëve? Ishte Gazmend Bardhi. Partia Socialiste Paralajmërose është e gatshme të zgjedh presidentin dhe nëse Partia Demokratike nuk dëshiron të bëhet pjesë e saj. Pas mbledhjes së kryesisë, Edi Rama sqaroi rrugtimin e ndjekur nga majoranca për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Kryeministri konfirmoi se nuk do të ketë bashkëpunim me grupin e deputetëve të drejtuar nga ish-kryeministri demokrat Sali Berisha. Është shumë e qartë, bie kuqe për ne. Ne nuk bëjmë si negociat dhe nuk kemi asë një komunikim për të bërë në funksion të ardhmes me atë që në funksion politikës është përfaqësues i botës si përtejnë. Rama kishte edhe një vlerësim për figurën e Hashim Thaçit si president. Do të ishte një president i shkëlqyer për Shqipërinë edhe për Kosovën dhe do të kishim votuar me bindje dhe me kënaqësinë më të madhe, por faktikisht Hashim Thaçi nuk është i përmirshëm për momentin në jetën e bashkisë shqiptare si një qytetar i lirë, sepse ndaj tij po zhvillohet një proces i cili mos bëni ta them siç apo çes është. Ndërkohë që konfirmoi se për negociatat për antarësim është e hapur mundësia për të ndarë nga Maqedonia. Kryetari i komanduar i Partisë Demokratike i Shqipërisë duket se nuk do t'i shmanget përgjegjësisë për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Pas interesimit të gazetarëve, Enkeled Alibeja është shprehur se është detyrim dhe përgjegjësia e çdo partie politike të bëhet pjesë e procesit. Alibeja konfirmoi se do të mbështesin një president me profil politik. Do të jetë pjesë e diskutimeve të mbledhjes së grupit parlamentar për këtë çështje, duke mos ikur përgjegjësisë, por duke marrë përgjegjësinë. Dhe sigurisht duke profilizuar, duke pasur si synim ne të gjithë parlamentarët e Partisë Demokratike, profil politik i cili të jetë për shqiptarët. Në lidhje me situatën Partinë Demokratike, Alebeja i qëndroi platformës së bashkimit të propozuar prej tij, që nuk synon interesin individual të personave me probleme. Sipas tij, Partia Demokratike ka rregulla dhe institucionet e saj, pavarësisht veprimeve që bën Berisha, dhe ato do të qëndrojnë njësoj deri në vendimin e gjykatës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.
LDK mbështet propozimin e PDK-s për formimin e Komisionit Hetimor për Energjinë. Shefi grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Arben Gashi tha se propozimi ishte kushtetues. Gashi ka thënë se nuk ka ndodhur asnjëherë që Komisionet Hetimore, të cilat i ka formuar Kuvendi, pushtetit të ndryshojë objektin e hetimit. Sipas tij, pushteti tenton të mbysë një kërkesë për hetim parlamentar me veprime dhe mosveprimet e tij. Lëvizja dhe vendosja në Kosovë depoziton kërkesën për themelimin e Komisionit Hetimor për Energji Elektrike. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kursari Lila, në konferencë për media tha se kjo parti shprehu gatishmërinë për krijimin e komisionit. Kemi vendosur që të procedojmë kërkesën për themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar për Energjinë, me të gjitha kërkesat të cilat opozita tashmë i ka parashtruar në Kuvendin e Republikës së Kosovës, por duke e zgjeruar fushveprimin e Komisionit Hetimor Parlamentar. Deputeti i kësaj partie Adnan Rustemi tha se partitë opozitare kanë paraqitur kërkesë të palogjikshme për themelimin e komisionit, duke thënë se kanë rënë në kurthin e tyre. Çështja e personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë duhet të jepet fund në mënyrë që familjet të gjejnë paqe. Zyre Bashkimit Evropian në Kosovë përmes një postimi në Facebook thotë se Kosova dhe Serbia në këtë pikë duhet të lënë minjan politikën dhe të bashkëpunojnë për ta përshpejtuar procesin. Më shumë se 1600 persona vazhdojnë të jenë të zhdukur pas luftës në Kosovë. Shefi i zyrës së BE-s dhe përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian, Thomas Young, përsëriti se duhet të vendoset për fatin e personave të zhdukur në mënyrë që familjet e tyre mund të gjejnë paqe dhe se autoritetet e Kosovës dhe të Serbisë duhet të lënë minjan politikën dhe të rrisin bashkëpunimin për këtë çështje dhe të përshpejtojnë procesin, thuhet në reagim. Danimarka nënshkroi një marrëveshje me Kosovën për të sjellë 300 të burgosur si përpjekje për të reduktuar mbipopullimin në burgjet e Danimarkës. Të dy vendet ranë dakord fillimisht në dhjetor që vendi skandinav të marrë 300 qeliburgu për një tarifë vjetore për 15 milion eurosh. Ne kemi nënshkruar tani një marrëveshje që do të siguroj kapacitetet më të mirë në burgjet tona të mbipopulluar dhe do të lehtësoj presionin mbi oficerët tanë të burgjeve, tha në një deklaratë ministri i drejtësisë së Danimarkës. Zyrtarët amerikanë rrisin presionin ndaj Serbisë për njohjen e Kosovës. Kryeministri i Serbisë Ana Brnabić ka thënë se nëse cilin takim me zyrtarët amerikanë më hapta se kur më parë, po ju kërkohet njohja e ndërsjellët me Kosovën. Kështu ndodhi në Beogradë dhe gjatë qëndrimit të zëvendës ndihmës sekretare amerikane të shtetit. Karen Donfrid dhe të gjithë të tjerët që vinë për vizitë në Shtetet e Bashkuara na thonë direkt se qëllimi është njohja e ndërsjellët, padyshim. Verse ka një ndryshim tani. Amerikanët po dëgjojnë palën tonë dhe argumentin që e kemi. Bota. Presidenti rus parënimroi akmarrjet e shpejtë nëse shtetet e UE ndërhyjnë në Ukrainë. Rusia u ka thënë shteteve të bashkuara të mos dërgojnë armë, duke akuzuar Perëndimin se po nxit konfliktin. Përpara ligjvënësve në Shën Peterburg, Putin tha se Perëndimi dëshiron të ndajë Rusinë në copëza të vogla, duke akuzuar se po e shtyn Ukrainën në konflikt me Rusinë. Ne kemi të gjitha mjetet për këtë gjë, mjete që askush nuk i ka tani. Ne nuk do të mburemi, ne do t'i përdorim ato nëse është e nevojshme, tha Vladimir Putin. Shqipëria denoncon krimet e luftës në Ukrainë. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, Shqipëria, si një nga themeluesit e grupit të miqve për llogaridhënie për krimet e kryera në Ukrainë, kërkoi që mbar bota të dëgjojë të vërtetën e tyre. But it is important that the whole world hears what is happening in Ukraine. Bota duhet të dëgjojë të vërtetën e agresionit palishëm të Rusisë kundër një vendi të pafajshëm. Gjatë fjalës së saj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ministria e Jashtme Olta Gjaçka theksoi se antarësimi i prerëshëm i Rusisë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s nuk mund t'i ofrojë imunitet për krimin e luftës. Ministri e shprehu mirënjohje prokurorisë së përgjithshme të Ukrainës, e cila ka dokumentuar mbi 8000 raste të krimeve të kryera nga ushtria ruse. Fuqia e vetës nuk mund të abuzohet për të rrafshuar qytete të tëra dhe për të vrarë mijëra burra, gra dhe fëmijë të pafajshëm pa undëshkuar. Ukraina meriton llogaridhënie. Bota ka nevojë për llogaridhënie. Rusia duhet të përgjigjet për krimet e saj. It is also for this reason that Russia must be held to account. Apeloi Olta Gjaçka. Sipas ministres, krimet në Ukrainë të kujtojnë masakrat e trupave serbe gjatë genocidit në Kosovë. In 1999 my country sheltered 500,000 Kosovars. Vitin 1999 vendi im, familja ime, strehoi familje që kishin ikur nga lufta brutale dhe fushate e pastrimit etnik në Kosovë. Thellë në memorin time nga ajo kohë kam mbetur ajo ndjenjë e pafuqisë për të ndalur atë që po ndodhte, duke besuar fort se kushdo që po i kryen ato krime të tmerrshme duhet të paguante. That whoever was committing those horrible crimes had to pay, had to be held accountable. Ky takim i organizuan nga Shqipëria dhe Franca, si dhe 34 vendantarët e Organizatës së Kombeve të Bashkuara.
Volodymyr Zelensky tha se dëmet totale të shkaktuara në Ukrainë nga lufta kanë arritur në 600 miliard dollar. Presidenti i Ukrainës tha se më shumë se 32 milion katror hapësir banimi, më shumë se 1500 objekte arsimore e më shumë se 350 objekte mjekësore janë shkatruar ose dëmtuar. Subjektet ekonomike kanë pësuar humbje të mëdha. Qindra ndërmarrje janë shkatruar dhe rreth 2500 kilometra rrugë dhe pothuajse 300 ura janë rënuar dhe dëmtuar. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.